Kryetari i LSD-mës Dimitar Kovacevski ka theksuar se nga aspekti institucional, presidhjet rregullta dhe demokratike duke mos përjashtuar mundësinë ndërhyrjes së jashtme për dezinformata dhe aktivitete hibride. Ndërka që sa i përket organizimit të zgjedhjeve nga aspekti institucional, ai deklaroi se për këtë do të kujdeset Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve si dhe institucionet e tjera. Sa i përket organizimit të zgjedhjeve në aspektin institucional, po, pres zgjedhjet e rregullta dhe demokratike, për këto do të kujdeset Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve dhe të gjitha institucionet tjera që kanë kapacitete, tashmë të shtuara me përfaqësues të opozitës, sipas ligjit ton për një qeveri teknike që të zbatojë zgjedhjet. I pyetur nga Mia që të komentoj deklaratën zëvend sekretarit i përgjithshëm të NATO-s, se para zgjedhjeve ekziston rreziku i dezinformatave dhe aktiviteteve hibride, ai tha se kjo është e vërtet pasi që vendet e treta dëshirojnë të ndikojnë në proceset zgjedhore në Maqedoninë e Veriut. Ajo që thanë përfaqësuesit e lartë të NATO-s në fushën e ndërhyrjeve të huaja përmes dezinformatave dhe aktiviteteve hibride është e vërtet për një periudhë të gjatë kohore. Unë kam folur për këtë në disa dalje publike, se vendet e treta duan të ndikojnë në proceset zgjedhore në Maqedoninë e Veriut dhe jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Malë të Zi, sepse këto janë dy vende që sapo janë bërë anëtar të NATO-s dhe dikush mendoj se këto janë vende ku ka çështje të hapura dhe ne kemi ende parti politike që besojnë se duhet të kemi çështje të hapura me Bullgarinë fqinje, me Greqinë, sepse ato parti politike financojnë nga vendet që duan të kenë këtë. Disa prej tyre as shefshihen, as mjeshtërisht, sepse financimin e bëjnë përmes vendeve të treta. Kovacevski shtoi se gjatë mandatit të tij si kryeministër kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me SBA-n në fushën e luftimit të dezinformimit dhe lajmeve të rreme, me të cilën përmes kësaj do të bëjnë identifikimin e burimeve të rreshme. Ai porositi qytetarët që t'i kushtojnë vëmendje burimeve se nga i marrin informacionin. Për sa i përket fushatës, organizimit dhe programit të përgatitjeve për zgjedhjet e ardhshme, ai thosë se gjatë muajve të kaluar, 18 komisionet e LSD-mës janë plotësuar me rreth 200 ekspertë të cilët nuk janë të gjithë anëtarë të partisë, por që ndajnë të njëjta vlera dhe që po punojnë për programin e ri zgjedhor për zgjedhjet 2024-2028, një program që do të jetë shumë specifik, që do të përmbajë masa konkrete si dhe një program për vazhdimin dhe përfundimin e procesit të integrimit evropian.